Kujdes nga gabimet që bëni për festa, mund të jenë një ftesë e hapur për ajdutët. Festat e Krishtlindjeve dhe të vitit të ri janë si pas definicionit një ko gëzimi, pushimi dhe argëtimi. Të gjithë bëjmë gjithë shka për të kaluar sa më mirë. Në këtë frymë do të ishte turp të bënim disa gabime sezonale të cilat mund të kërcënojnë sigurin e shtë piston duke u dërguar sinjal hajdutve të mundshëm. Nuk është rastësi që vjedhjet e shtëpive rriten në shiel gjatë festave. Ky fakt mjafton për të na bërë me të mendojmë dy herë. Mos i postoni planet tuaj për pushime apo festa dhe dalje të tjera në rrjetet sociale. Ky rregull vlen për çdo stin të vitit, por në Krishtlindje Ftesat shumë fishohen dhe daljet janë më të shumëta, me qënë nuk e dim kur se kush mund të shikoj postimet, ose postimet e miqve tuaj për këtë qështi e shmangini as edhe sugjerimin më të vogël se kur do t'jeni larë shtëpis. Një peme madhe dhe do bukur e kryshlindjeve është me të vërtet gjeva i riditës, por nëse jetoni në katin e pardhë dhe vendosni ato për balë dritares me kuti dhurat ashtë poshtë saj është si të bëni një dritare për hajdutët, naturisht, askush nuk dëshiron të afshe pëmën e ti, por të pak të në bajni të mbyllura perdet, kur të ktheheni nga pazari për pishuni ti shkarkoni sa më shpejt dhe me maturi dhuratat nga të qanta të naturisht nëse keni një garaj, nuk ka problem, por nëse jeni duke parkuar në rrugë, për pishuni ti mbani të qantat në mënyrë që ato të mos shihen dhe gjatë rrugës për në shtëpi merë një gjithë shka, Me vete, fillimisht, nuk dëshironi që dikush të përpikje të thue një dritare. Nëse i keni bërvetes një dhuratë të madhe ose një blerit madhe për kryshlindje, për shembul një televizor, keni kujdes se si e hithni paketimin. Mësë mirë është të aprish një në copat vogla dhe të hithni në një qeset zakonsh me plerash, sigurohuni që të hithni etiketën me të dhëna tuaja në gjdo paket që keni marë në shtëpi. Sidomos, gjatë sezonit festiv, festat në shtëpi, Edhe festat të tjera zakonisht janë paka shumë normë, Mos u mundoni, tua lehtësoni jetën me safirve tuaj duke e lënderën e përparme, pak të hapur ose një qelës në rogoz. Janë nga bime klasike që u japin mundësin hajdutve për një pun të shpejt. Shumë njerës dekorin shtopin ose oborin në tyre me drita, por mos e bëni nëse nuk nukeni një prizë në naturë. Kalimi një kordoni zjatues për mes një dritare për shembul do të thot që dritarja do tjetë pak e hapur, kështu që një mundësi e lehtë hyrje për një ajdut. Si gjatë gjithitit dhe në gjdo sin, dritare dhe dyrtuaja duhet jenë të mbyllura mirë. Fëmi të rinj dhe të mdhenj që këndojnë këngë përfaqësues nga bam mirësi dhe shumë të tjerë ka të njartë trokasi në derën tuaj. Humori ynë i mirë që hap derën e përparme është diçka që ajdutët të të përpichen të shfridzojnë. Naturisht, zgjidhje nuk është i hapesh askujt, por e sigur është se Nuk duhet të lejosh një të huaj në shtëpinë tënde, ata mund të të këndojnë mirë edhe nëse e qëndrojnë jashtë.